Pohumb Vrinca, këngëtari i suksesshëm, interpretuesi i shumë hiteve. Pas disa vitesh në diaspore, tani vjen më pranë jush. Përdasmat dhe gëzimet tuaja familjare, si brenda dhe jashtë vendit. Ai vjen së bashku me orkestrën e tij, ku interpretimi do të jetë 100% live. Për informacionet të mëtejshme, mund të na kontaktoni në numrin e telefonit 069-573-722-417.